Kemi tani në hapësirën e telefonatave. Mirëmëngjes për gjithë ata që na bashkojnë këto momente dhe gjithashtu mirëmëngjes telefonata e parë për ditën e sotme. Përshëndetje zotri. Përshëndetje. Ju falenderoj që ju lidha me ju dhe jeni një televizor që i çon hallat e pensionistëve. Faleminderit ju zotri për telefonatën. Thuaj. Jo, s'ka gjë, më lut, më lutem ti, faleminderit shumë. Unë kërkoj që shteti dvere dohen ndaj pensionistëve. Pas jo shtresa me varfër në këtër shtet. Unë e thom. E duptoj. Pranaj, nuk kërkujmë në i rritje, kështë di qëfar të madhe, për të parë të mëllohet disa shpenzime tona, se kështu jarë koha për të med diplesh. E duptoj. Në për shtepia. Për nevoja, personale ka di shtritë, se sak nuk hikim për një dishka milion flesht vetëm. Spari, s'diti. Për së korupcionet që banë në Shqipëri, unë nuk jem as kuna një i partije, as pro një i partije. Jem i pa parti. Po shteti dhe spakut veproje ato që kanë vjedh të shdamtojnë. Upto. Kush vjedh të shdamtojnë? Pasurit e poplit tërë shqiptar. Ju falimderit shumë. Falimderit ju zotri për telefonatën, përshëndes dhe të uroj një fundjavë të mbarë. Gjithë mirat. Ne do të presim një tjetër telefonat në studio. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes zotri. Po përshëndetje shumë me federatën e futbollit në qatë. E qo Tironën me lujt e qo në Korçë. Sepse do mi hek t'i vëzligun, Mikael, do mi hek gjithë, du me shkadaru ekip në Tiranës, Mikael. E di shdo me thonë, shkadaru është i ekip që është ka, jo që ka vlera, jo që ka vlera, po ka përfajsu shqipnima, e di shdo me thonë adhe, është gjuzerona, ka i se kuptoj duka se i s'ka bojor futbol dhe, nuk ka bojor sport dhe, vaj vetë po, ku se i s'ka bojor sport, ajo është një bigjës që unë nuk e di që rështë e. Po ta që është Tironë me lytë në kosh, tuk e qenë dursi këtu, tuk e pas fush dursi e gabaja e gjithë me qikon të ne, rotull me kjala, si kur dhe në datë shme e që, ose edhe në kamës, më në kamës, ka e fusha kamësës me lytë Tironë, pa e qonë kosh, po qaj do më kërë, pse pa e qonë kosh Tironë, po qaj rësye, do me shkadaru si e gjithë, po se a unë vlerë atyre, orë të kesh pikë në turbit dhe, orë të pikë në turbit kesh më, që prezidenti e ti marë, që të vun flamurin me kokë mrapsh marë, e depsis. O e depsis, të vun flamurin mrapsh marë, po ti kotë, unë që aty i pësa të rejqenë. Me të vun flamurin, flamurin komtar, me të vun mrapsh marë. E di shdo me thonë dhe. O shë gjojnë bodhe gërë. Po a i ke feja me shtetit tjetër, dhe boja dhe. Boja, njënit pak të një zimpatjes boja është. Të nërejnë të shkullin shkoplarës të nërejnë. Që shkjo ata mërla, orë turbi modër që ja bëjt Tironës dhe. Jo vetëm Tironës për dhe federatës për atë flamurin njërë që atërë të këtë duke, ku dion, që kur shof në traktor shkadarum, këmë delë për para. Si në traktor shkadarum e shof, se pëse nuk bëjt i flamurin e një venit, venit vetëre, se së bëjt i një flamur tjetër. Ne po majt flamur Amerikon në bërshpi, po majt flamur Gjermone, po majt flamur tjetër, jo flamurin tonë që e putëm i zë tërm ditë. So flamurë jona, njeri që s'ka flamurë është pa dignitet, është njeri u mëjë poshtë në botë. Ka që kisha shumë falimire që një që. E ndihet ju zëtëri për telefonatën, në do të presim një tjetër telefonatë në studio. Mirëmëngjes, për shëndetje. Presim vetëm pak sekonda se të konfigurohet lidhja me telefonatën e radhës. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Për shëndetje zëtëri. Ju flasëm nga Malakastra. Ne di Malakastra. Do të gjera të mira. Pensionistët, shtetë yën, shqiptar, i ka lenë, si ku nuk janë shqiptar, po janë në shtetët vojë. Nuk në ka zënë gojë. Në dha një 4.000 lekëshe që ajo, po 400 lekë janë. Vemi në balës e zvim do të lartë, mbetemi në balës. Andaj, besire e shtetit shqiptarë të gjithë politikarët i veqës i kokës. I mbajnë njëzit të gjithë një lojë qytetarët, jo të satë kërshkës e satë mushkës. Unohë nga 50 vjetë,
e marëm 100.000 lek. Po se janë 100.000 lek, 10.000 lek janë. Tjetra. Po. A kem për turp se të gjitha ato fabrika dhe uzina minera u ndërtua me parat e popullit shqiptar, këta i prishën. Se i prishën. Apo se kishim gjera të mira, punonim djemë tanë, fëmijë tanë, gjitha tje. Ose tjetra, po e qëtë drejta që privatizuar naftën e morë 2-3. Ja është zotri, jeti më mina unë, është më lirë, këtu është më shtrajnë që prodohet. Në Kosovë vjera vje nuk prodohet naftë, është më lirë. Andaj, këta duhet të viren para përgjegjësisë për gjithë të shkatrime që kanë bërë. Andaj, populli shqiptar duhet i verë gjithë i kokës. Duhet i verë gjithë i kokës. Të japim atë që punon, po këta e të gjithë një lojë. Në mirë të ma breziri, se këta e të gjithë një lojë. Nuk e kështë, temi ne që thonë që ka bëjë lirë me ta këte, jo e s'ka bëjë lirë, këta e të gjithë. Këta e të gjithë për shkua para drejtësisë. E qartë. Mirë zotëri, faleminderit për telefonatën. Të faleminderit për kohën që më datë. Faleminderit juve, fundjavë të mbarë. Presim i tjetër telefonat në studio. Mirëmëngjesi, përshëndetje. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes zotëri. Ora kja gazeta sot tashti e mbaroja tikin e vet, Ilirin e futën më. Po çuela ne nga Korsha se du tuç tu kalb çepe tu çmos mor po. Tani ai Ilirin e arrestuan. Ta çoni gazeta atje në Korsha të shohin çep. Të shohin plet. As boda ashtu Iliri sot. Ora sot skuaj të mojn but. E ka mush të vëta alizi si mo, sotala ja, rrët gazetet lunch, ku shak i lunch si mo? Lufta antifashiste nacional shqirimtare. Pa jore, por e vetëm Turku nga ka pushtua. Gjermoni nga përbaka, Gjermoni nga kite bo me rrugë me, nga kite bo rahat. A i shërë i lonë që tash, vetëm Turku nga ka pushtu. Ajde, shnet. Pa e ndjej zotri për telefonatën. Ajde, trujt zotri. Edo juve. Presim një tjetër telefonat në studio. Mirëmëngjes, Nadjan. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje. Mosat ligjit. Sot kam e për e kthyerje. Po. Për sa është diaspora e vjetër në Amerikë dhe diaspora e re. Të ju lut ashtu siç i lutet njeriu Zotit me rujt, ashtu që të bojnë një ma mija me thonë një atë ndatë kundrejt si kryshit. A, jo këshu thirjes. Do të mbyllim. Një mija këti kriminelit që po ashtu në Amerikë. Do të mbyllim. Nuk mund të bëjmë këshu thirjes. Mirëmëngjes, përshëndetje. Turoj një javë të mbarë të dhe gjithë shqiptarëve që janë shqiptarë. Faleminderit zotëri edhe juve. Më thuaj. Shtetet e bashkuara të Amerikës, Mbretëria e Bashkuar dhe Gjermania, po çmontojnë më në fund grupin e strukturuar kriminal 34 veçar me imunitet politik. Populli nuk do një Hamburg. Ti do pasurinë, me fjalë tua sekuestrojnë, pasurinë e pa merituar. Kupton, ti kthejnë në origjinë, siç kanë qenë, njëri doktor, tjetri shtangis, tjetri sportist, njëri akrobat, të kthejnë popullit shqiptar pasurinë e sekuestruar. Në burg të mos bëjnë asë një ditë burg. Okay. Ta qeverisjen dhe shoqin këta e kanë pasur dhe para se të vjeshin prangat. Kanë pas një marveshje në eshtje. Në qovë se do arrestohem unë, do ndjerim në tëmë. Dhe tu do jemi në ditë në vazhdim, do shikojmë sa do jetë vargu. Kupton? Se sot, historiku në të arë, edhe i fëmija në kopësht, e në klasë parë. Sa e ke derë, sa ke punuar, sa ke pagu të gëmë, ta ti me taksa. Kupton? Këta kanë pasur një garë në eshtje, me miliarda euro, vetëm shkatrimi i ushtrisë shqiptare i nderuar është 200 milion, më fal, 100 miliard dollar, armatime dhe gazetime. A e kupton prindërve të tu, e ty, e gjithë popullit i kanë marrë 34 vitet më të lumtura, më të bukura. Vite që s'kthehen më mbrapa. Përsa i përket pronësisë,
Po? Ligji sot me të si me një inderuar se të si e vogël ka kaluar pa votim final në parlament. Dhe minoritarët që erdhën nga lufta italo-greke i kanë bërë pronar. Do më thënë është mbi gjitha ligj i trastisë kombëtare. Nese pas nese, Oreksi grekut thot nuk është kufi e ide aty. Në fjalë, po është ide afër Sarandës e Gjirokastrës. Kështu që sa më shpejt të riparojnë atë ligj, aq më të nderuar do jenë në publik. Përndryshe nese pas nese kur të mos kenë ata badiguar dhe ata qafrashët popullit do i marrë zvar, do i hedhë lan, do i bështojmë tyr. Gjithë mirë. Faleminderit Zotri për telefonatën. Turoj një fundjavë të mbar, presim tjetër telefonat në studio. 26 shtator 2024, 66 ditë larg 2025-s. Mirëmëngjes telefonata, përshëndetje. Mirëmëngjes. Përshëndetje Zotri. Jugrit. Përshëndetje. Faleminderit. Çfarë bëhet shumër me këto pensionat më burrë? Çfarë bën ai vetë dhe andaj kërkon votën ai në Amerikë? Ta di gjysmë deputetëve dhe gjysmë qeverisë po i dalin ai tut më burrë. Unë nuk jam me asnjë, as duhet di për partitë. Unë duhet të kem ekonomi, të të ushqem. Po qa bënë mërë 85 milioj pensioni ati, edhe ata deputetet marrin sa i do qepi, i ngrepë se tashi, tani kujtohet ai për rogat informale e burë, po kush i bënë ndërtimet mërë tërë ata që ka shpallaj investitor strategike, tërë mishtë ti e burë. Kush i bënë, e nuk i diga i tani, që do votët ai kujtohet, mërë kush i ka tokat të prapë burgut fjerit mërë, po pyrës një qikë. Po kush i ka ato panele djelon mërë burë dhe, në tërë bregdet në semanit, kush i bënë? Unë i bëj, popli fukara. Po këta i kanë gjitha mërbujdo. Kanë shtuar punojësit, policit bashkjake, rinkot, këtu policit bashkjake, tërë ati, i shtojnë si e si për votat. Po qabë, lërë mërë, lërëja brezit të rimë, lërëta marin këta mërqajan, këta shabani, këta lapa e i tjetëri, profesori me syzë, qori, arlindi e tërë. Lërë mërë buta që bol votat mërë qëtë popli në mjerim. Po i këtë popli gjithë mërbujdo. Edhe unë që jam 70 vjetë të votike, po të ke mundësi të mësërojë. Do ike? Do ike vërtet? Po për sotin do ike. Qa do bëjë këtu më rëbun? Me 100.000 lek pension? Me 100.000 lek pension që bëmë? Ti vete në Itali bërë një bashkim familjar atje, ti e pështet italian 400-600 euro. Tu shesh. Këtu ke punuar dhe ke një pension minimal kur deputeti merë 4 milion lek. Qa diferenze e shkjo më rëbun? 100.000 lek me 4 milion lek, veç benefitet tjera, i jep dhe 10.000 euro i shërënës e i në vit për mjekësin deputetit. Po dolën të raj dut, mërë doli tjetëri dhja i dut, e mori spaku. Po që bedhë më e vodhën Shqipërin në komplet mërë. I shkatroj sa liberisha të rauzinat, edhe një balë shqishtë e shkatroj kjo. Që bedhë, ku do vej popli? Po që dori këtu? Po të ke mundësit, i ke dhe këshu, të më mbajnë. Punoj njeri për këtë popull më vlejim. Sponoj njeri për këtë popull. Ora nuk jam në kondushtim të i vit. Po ore vjet, po jepi dy popullit, taj popullit. Po disë po je popullit fare. Qa po je popullit? Ajo, që shë ajo bileta atje, Tirana aeroport, atje 4.000 lek mërbur. Ku që ka këta? Përveç në një qevetana, një bashkjaka atje, në drejtor. A i ndroj 12 drejtor, dje që të bjeden dhe këta tjerë dëshi. Që të këna që nga i qikë tërë patronajistët. Qa bëhet, Marti? 4.000 lek Tirana në 15 km? E 4.000 lek rima autobusi? O si kjo e tarë si pensionismet e 1.000 lek i bi për të pakën, të jetë 200 lek bileta? Jo 400 lek. Qa bëjnë ta vjedin, Marti? Ku ka kompani? Si jep licensën di? Si se kontrolon di këta? O nuk e di qa bëhet të në të vendë, kur? Të kuptohet, Zotri, unë të falenderoj shumë për telefonatën. Shëndet, vla. Më vjen keq për situatën. Kjo është telefonata e fundit, fakt, për ditën e sotme, në kohë për të zgjuar, do të shkëputemi tani për një hapësirë publicitare.